Kur erdhen, ata përdojnë me fillu, me morë me qu, me vorosë të atëherë. U konë komandiri i policisë Skënderajt atu. Tyshë ka posë e ka posë Ilija, mbjamnit, Zia Trajkovića, nuk e di veç Ilija ka posë e anështu. Ju këna drejtu se ishë ai ma ofrë neve, se neve na futën një farë dhoma atu. Edhe na ruishin, këna thonë milion bre nesra me vërros se këna qelë vorët. Kuj këni qelë vorët? Thamë i këna qelë vorët, kuj kanë vorët ata. Ani pëse si këni vërros? Ani pëse s'ka njerë, s'kanë guzu njerëzit me dalë. Edhe ma në ka bon, tha, unë në kushë nuk veta. Nishtë atë se në pitëm, ma ka bo qështu. Një një rikë, aik nuk ka qenë një Skënderajt, në midesa të. Në pikat ma kryesore, ma strategjike, u vendosën me shnajperka, me pushkë, me tërleza, me krejtë, të rriqin, filloj me ra muzgu gati. Jo këna drejtu atina me profesorin Zekrasana, kërë këna drejtu se ofre ka hje, ka ta ka raportu, belimune pak umë shefa mas profesorit, se instiktivisht, refleksët, thash përdo më në vra. Tha Milon, tha njesën, tha në ka shonë non, non në ka shonë, tha gubit, se në nema tha vishë politi. Edhe atë që kemi thënë, turën e mraën, se në disa tura se nuk e nëzonke, kërë i këna thonë që i këna qelë vartë e kanë rumendimin edhe i kanë bartë me qua atje. Turën e mraën në kanë shtije muë, Hilmin Radinin, Sadrin, babën e Rahman Ramës, edhe një Sherifin, se me që me gjeshme ato s'kishe tje, kështu, veç të komandaj kështu. Arkivollet në kanë pru peqa kove, po kanë qenë në kontakt gjithmonë me kryesinë e Lidhjes Demokratike prej atjerin. Me Vlutë Saraqe, Aqif Shehe, këta kanë organizu, kuj kanë morë, nuk e divesh 56 arkivolli kanë pru, a në vërtet vetëm 53, na kena qelë 56 varës, në bazë të shënime në kush ka mungue, jenë konë 56, mirë po 53 ku fume në konë. Në kanë thonë, shkoni, njesëra veç 30 vetë keni marë. Edhe kërë më shkue, e tonë kanë mendu, kanë dhojë lojmet që në vërros. Kërë shku më tha taj vërros, në thashe jasë që në vërros, thashe në metë pa vërros. Kretë jenë metë, arkivollat qashtu, dhe mrapës, dhe mrapës. Njesët kanë orën medjat. CNN e BBC-a, është gjirimi, drejt për zdrejt ka qenë transmitim direkt i vërrimit ato. Shtu që i kemi vërros, ditën e parë arrojmë me tregu, konë për mëna tregu e orientimin e varër, ka me drejtu, konë mëlla jetëllohi i palasit, po të njësët nuk arë se kanë mendu që u kry vërrimi, shumë kush nuk kanë arë të njësët. I kemi marë, që është fakt shumë këmë rëndësi, tash i kemi marë ata të familjartë, e minë halime ka marë një karton, edhe kemi, rënën e pare kemi qelë ma të gjatë, rënën e dytë pak ma të shkurt, rëtën e ma shkurt, se të shumë këtë bëhet, se u kom pak si shpatë ato. Edhe kemi fillu, kemi bacën Shaban të pare, ne kemi qitë, dytin Homzën, tretin Ademi, nonën e tyne, gratë, mandej, fëmijët e tyne, familjën e tyne të pare, 20 janë vetëm familjës Shaban Jasharit. E kemi vërros, e mi bon resht, mi dhej.